Thirrjen të mirë dhe ndalimi nga e keqja është prej sifateve, cilësive të çdo besimtari në çdo kohë dhe vend. Jemi të obliguar që vazhdimisht të thirrëm në ato gjëra që Allah ka nxit për to dhe i dërguar e tij. Dhe jemi të obliguar të largohemi prej atyre që Allah ka ndaluar dhe i dërguar e tij. Kjo është thirrja e mirë edhe ndalimi nga e keqja. Ndaj prej këto vëllezër, secili person në çdo kohë e vend me mundësitë që Zoti ja ka dhuru, e ka për obligim me thirrë në të mirë dhe me ndalu nga e keqja. Kjo nuk është çështje që përkufizohet për një kategori të caktuar apo njerëz të caktuar, po për njerëzin në parë. Dhe përgjithësia këtu pastaj rritet karshi dhuntive që Zoti na ka dhuru. Një njeri që ka ma shumë dije, ka ma shumë përgjithësi, një njeri që ka mesatarisht, kështu e ka dhe përgjithësinë dhe kush ka shumë pak, atëherë ka përgjithësi pak. Por asnjë prej besimtarëve nuk lirohet prej këtij obligimi. Po them obligimi pasi që është obligim gjithkush sa i përket. Po, gjithkush sa i përket mundësisë që e ka, është obligim për secilin njeri që ka aftësi mendore dhe i takon besimit ton, pra besimit islam. Dhe pra ka ajete të cilat urdhrojnë qartë këtë punë, apo jo? Padyshim Allah Azza wa Jalla në Kur'an thotë: "Wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Le të jetë prej juve një popull i cili thirrë në të mirë. Pra është fjala për ummetin e Muhamedit alayhis salam. Sigurisht, të jenë dikush që thirrë në të mirë dhe ndalon nga e keqja. Po ashtu Allah kur i lavdron sahabët, i lavdron me një lavdot që ka të bëj pikrisht me temat që po e trajtojnë. Jo thot kuntum khayru ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ishte ummeti më i mirë i ardhur për njerëzit. Pra ummeti i pejgamberit përgjithsisht e më veçantë kjo vlen për sahabët radhiyallahu anhum. Të cilët pse ishin më të mirë, sepse thirrshin në të mirë, ndaleshin nga e keqja dhe besojshin shumë Allahun. Ndaj secili besimtar që beson Allahun dhe takimin me të, e ka obligim me thirrë në të gjëra që Allahu Azza wa Jall dëshiron që të arrijë në robët e vet